Lidhja direkte me biznese dhe tregun e punës ka bërë që interesi të rinjve për të marrë një arsim profesional të vinë në rritje vitet të fundit. Drejtori i shkollës profesionale Kolin Gjoka në Lezhë tregon se këtë vit interesi të rinjve që nisin klasën e 10 është shumë i lartë, ndërsa cilëson edhe degët më të preferuara aktualisht. Në shkollën e mesme profesionale Kolin Gjoka janë regjistruar më shumë nxënës dhe jo vetëm në sasi, por cilësia e tyre ka qenë mahnitse. Kemi shumë nxënës me not 10 absolut, por kemi edhe një kategori të madhe me not 9 deri në 10. Dhe e reja këtij viti është se nga Ministria Financave dhe Ekonomisë është marrë vendimi që të gjitha vajzat që frekuentojnë shkollën e mesme profesionale Kolin Gjoka në Lezhë dhe gjitha shkollat profesionale do të përfitojnë automatikisht gjysëm burse. Përveç kësaj, kategoritë të ndryshme përfitojnë bursa, siç përfitojnë nxënësit me notë mesatare 9 dhe lart, bursë plot, ata me ndihmë ekonomike dhe rom egjiptian pra nga komunitetet. Risia tjetër këtë vit është edhe konvikt i ri që po përfundon bashkia që nuk mund të ri pa falënderu sepse është një konvikt modern dhe me standardet më të larta bashkohore. Ne kemi 5 drejtime, të gjitha janë shumë të kërkuara, bashkëpunimin me tregun e punës e kemi të mrekullueshëm, kemi mbështetjen e Ministrisë Financave, të institucioneve lokale, të projekteve të huaja dhe jemi shkollë elitare. Më shumë kanë kërkuar teknologjinë e informacionit dhe komunikimit dhe hoteleri turizmin. Që të dyja shumë të kërkuara nga tregu? Të orientuar nga prindërit, por edhe nga miqtë e tyre, nxënësi që këtë vit nisin klasën e 10 në njën nga drejtimet profesionale, tregojnë se marrja një profesioni lidh direkt ata me tregun e punës, ndaj edhe e preferojnë kaq shumë. Ne jep një mundësi për një të ardhme më të mirë, me mundësi të shumë të përpunësim, dhe jep mundësi për shumë për profesionet të shumë, si që është edhe shërbime sociale që kam zgjedhur unë, ose edhe profesionet e tjera që në zonën e Lezhës mund të përhapen shumë thije, shumë kollaj mund gjithë puna për ta. Unë kam zgjellë shërbimin sociale shëndetësore, sepse më pëlqen si degë dhe mu marrë me fëmijët, me njerëzit që kanë nevojë. Ofron mundësi të shumta. Njërë nga të mundësit është sepse mbas përfundimit të shkollës, ne mund të punësohem. E kam edhe me pasion edhe me pëlqen që ne të ardhim se jo të bënë edhe një ekonomiste e lartë. Arsimi profesional mbetet një zgjidhje për të rinjtë që duan të angazhohen që herët në tregun e punës.